Spari duhet të shpreh mirënjohje ndaj mira demokratëve që janë drejtuar kutive të votimit në këtë ditë me domethënie të veçantë dhe për nga rrethana do të thoja unike për Partinë Demokratike. Unike sepse jemi përballur me sfida si askush. Sepse ata mira demokrat që sot i drejtojnë kutive të votimit kanë përballuar sulme nga më të padenjat e të pamerituarat, pa drejtësi të mëdha, por vazhdojnë të qëndrojnë jo për veten e tyre, jo për fatet e tyre personale, po për kauzat dhe vlerat që i bashkojnë këtë familje politike në shërbim të shqiptarëve. Dhe sot kjo dalje masive, për cilën që në mëngjes që në orët e herta ka marrë me qindra mesazhe, shoqëruar dhe me imazhe, fotografi të pjesëmarrjes së demokratëve në këtë proces, të sfiduar, të sprovuar, por të vendosur që përmes votës tyre sot të rinisim një ringritje të Partisë Demokratike, jo vetëm për demokratët, por me dhëmshuri për çdo shqiptar, me shpresë tek Shqipëria dhe me besim tek Zoti. Faleminderit.